Shikues të nderuar të emisioni Diagnoz, ju përshëndesim të gjithve dhe ju ftojmë të qëndroni së bashku me ne në këtë emision dedikuar shëndetit, si çdo të shtunë në orën 18:15 në A2 CNN. Dua më njëherë të prezantoj të ftuarin tim, është doktori i mirënjohur, Alert Drishti, toksikolog. Faleminderit që keni ardhur sot në emisionin ton dhe të flisni për një temë në fakt shumë interesante dhe informuese njëkohësisht për të gjithë shikuesit tan. Do të flasim se si mund të mbrohemi nga rreziqet e toksikimit. Fillimisht na thoni në përgjithësi doktor për punën tuaj, për vështirësitë dhe për ato çfarë kanë ndryshuar në këtë eksperiencë të gjatë të punës suaj, mbi 30 vjet, apo jo? Po, desha t'ju falenderoj për ftesën, që na jepni dhe mundësin të informojmë teleshikuesit, pasi informimi është hapi par i profilaksis. E vërtet. Dhe në mjekësi, sigurisht është më kollaj dhe më lehtë të parandalosh diçka, pra të bësh profilaksi, se sa ta kurosh atë. Që edhe njëherë desha t'ju shpreh falenderimet e mija për ftesën. Fusha në cilën unë mbuloj, që është toksikologjia dhe adiktologjia, që përfshin, më thënë, në fjalë më të thjeshta, helmimet dhe drogat, është një shkencë relativisht e re në vendin tonë, është hapat e saj të para i ka në vitet 1955, por zhvillimin e vërtetë si shkencë për shërbimet civile e mori pas viteve 90. Pasi toksikologjia në kohën e diktaturës ka qenë inkorporuar në shërbimin ushtarak. Ishin pikrisht këto mjek të cilët sollën edhe zhvillimin në fushën e toksikologjisë në vendin tonë, pra ishin ushtarak, dhe pas viteve 90 shërbimi mori profil civil, dhe sot a i ndodhet në shpitalin Nën Tereza, ku klinika jonë është një klinik unike, universitare, që ofron shërbimin për të gjithë pacientët cilët janë të helmuar, apo tek pacientët cilët përdorin substancat të quajtura droga, apo psikostimulant. Po flasim për kohët moderne, doktor. Ka përdorues të shumët, duam apo s'duam ne, për te ndërgjecimit apeleve që bëjmë të herë pas hershme për rreziqet që i ka nosen të gjithë përdoruesve, të drogave, apo edhe të, po themi, produkteve të tjera, për të cila do të flasim në vazhdimësi të emisionit. Në këto kohë moderne, sigurisht, çfarë faktorë që kanë ndryshuar gjithë shka këtë element të toksikimit të organizmit tonë, për te drogave, a ka dhe faktor të tjerë? Sigurisht, përdorimi i drogave ka filluar të pësoj një rritje gjatë të madhe në pas viteve 90. Me hapjen e Shqipëris, sigurisht bashkë me mirat, kjo hapje solli edhe disa problematika, si që ishte përdorimi i substancave psikoaktive. Para viteve 90, përdorusit e substancave psikoaktive ishin shumë të rallë, po flasim për ato drogat të cilat në zhargonin popullor njëhen droga, pasi me droga kemi edhe alkoholin, kemi edhe kafen, kemi edhe duhanin, por po flasim për drogat që njifën në popull si drogat forta, për heroina, kokaina, ashashi. Këto sigurisht filluan të futen në Shqipëri dhe të përdore nga njerës për arsye të caktuara, dhe shumë shpejt u vure që ky numër i këtyre përdoruse filloj të afrohej në spitalin tonë, në shërbimin tonë, për të kërkuar ndim mjekësore, si në rastet e mbidozimeve nga këtë substanca, ashtu dhe në rastet e varsive, pra të krizave të abstinensës që pësojnë këto përdorues në momentet kër ndërpresin me njëherë përdorimin e tyre. Në këtë rast e roli i mjekut toksikolog është shumë i rëndësishëm. Sa ato persona janë, po themi, pranjush për të shprehur shqetësimin e tyre dhe për të kërkuar ndihmën e tyre? Apo e kuptojnë vërtet rëndësinë e rolit të këtij mjeku për t'i dhënë ndihmën e tyre? Apo vijojnë të ndjekin rrugën që kanë zgjedhur? Atëherë, për sa i përket mbidozimeve, mbidozimet janë përgjithsisht raste urgjente dhe ato
duan, s'duan, edhe nëse vetë nuk kanë dëshirë të vinë, i sjellin njerëzit të tjerë. Po. Dhe këto përgjithsisht janë urgjenca mjekësore, të cilat fillimisht mund të trajtohen në urgjencën e spitalit Nën Tereza dhe më pas në klinikën tonë. Ndërsa rastet të cilët kanë filluar të kenë dëmtime nga përdorimi i zgjatur i këtyre substancave, pra kanë kriju varësi dhe dëshirojnë të shkëputen nga këto substanca, këtu kemi atë që quhet stigma, pra ezitojnë të vinë. Por me kalimin e viteve, vjet re që kjo stigmë ka filluar gjithnjë të jetë më e lehtë. Pra njerëzit kanë filluar të ambientohen me këtë popullat njerëzish dhe këto njerëz kanë filluar të jenë pak më të lirshëm për të ardhur dhe për të kërkuar ndihmë për të shkëputur nga këto substanca. Dhe mund të themi nëse në fillim edhe kur e thonin e përshpërisnin, tashi vinë shumë prej tyre vinë të bindur plotësisht edhe nga bashkë me familjarët e tyre për të kërkuar ndihmë mjekësore për të shkëputur nga këto substanca. Çfarë ndodh organizmit të tyre? Atëherë, të gjithë substancat psikoaktive, si depresive, si stimulante, si halucinogjene, dëmtojnë sistemin nervor qendror. Pasi efekti i tyre është moderimi i statusit mendor nëpërmjet veprimit direkt në sistemin nervor qendror. Duke dëmtuar sistemin nervor qendror, sigurisht fillojnë afat gjata apo afat shkurtër, doktor? Apo në varësi të përdorimit. Atëherë, fjala afat gjatë dhe afat shkurtër është shumë relative, pasi individi është mjaft specifik. Pra nuk mund të themi që një person i cili ka përdorur kaq miligram apo kaq gram për kaq kohë, bëhet i varur dhe një person që ka përdorur më pak nuk është i varur. Për kufizimin e varësisë është që një person të quhet i varur nga një substancë duhet të ketë fituar tolerancën, çka do të thotë që një person ka mbi, domethënë ka disa herë që e konsumon këtë substancë dhe në çdo herë që ai konsumon për të marrë të njëjtin efekt që ai dëshiron, shton sasinë e substancës. Pra arrit dozat për të marrë të njëjtin efekt. Kjo quhet tolerancë. Pra, një person duhet të ketë tolerancën që të fillojë të quhet i varur. Në momentet që ai e ndërpret ose ul në mënyrë të ndjeshme sasinë e përdorimit të substancës, son atë që quhet krizë e abstinencës. Pra toleranca dhe kriza e abstinencës janë dy shenja të cilat tregojnë që personi është i varur. Por kemi edhe anën psikologjike, sepse varësitë nuk janë vetëm fizike, janë edhe psikike, të cilat shprehen me një çrregullim të sjelljes së pacientit, veprimet e tij janë kompulsive, ai që do të thotë? Ai bën çdo gjë për të siguruar substancën. Pra një person i cili ka këto tre element mund të quhet i varur. Dhe koha kur fiton këtë varësi është individuale. Pra nuk mund të themi për kaq kohë apo për aq kohë, për këtë sasi apo për atë sasi. Dhe po flisni. Por ama të gjithë shkojnë drejt varësisë ndaj substancave. Po flisni për pasojat, doktor, që ndodhin në organizmin e të rinjve apo çfarë lloj moshe. Pasojat varet nga rruga e marrjes. Pasi këto lloj substancash mund të merren rrugë natyrale ose artificiale, pra mund të merren me thithje, me gëlltitje ose artificiale me injeksione intraven, intramuskul. Në varësi të rrugës marrjes kemi edhe organet fillestare të cilat dëmtohen kur ajo është me thithje, sigurisht dy sisteme janë që dëmtohen fillimisht, ai respirator dhe sistemi nervor qendror. Nëse këto merren me rrugë artificiale, pra intravenë, sigurisht që edhe sistemi qarkullimit gjakut, duke ndotur gjakun me substanca të tilla, të cilat duke qenë substanca në pjesën më të madhe të tyre ilegale, janë edhe me përmbajtje jo fort të rregullta. Pra, duke qenë që tregtari i cili shtet në mënyrë ilegale kërkon ka dhe ndjenjë e fitimit, nuk kemi këtu vetëm substancën narkotike të dëshiruar nga përdorusi, por edhe shtesat të cilat në njëherë janë edhe absurde, si të thosh. Dhe te për toksike për trupin e njeriut. Doktor... Pra, përveç dëmit që si edhe vetë substanca, kemi edhe dëmtimet e përbërzve që ndodhen brenda këtyre substancën. Pa pastërtive të tjere. Doktor, vitet e fundit janë shtuar rastet, qëfar mund të themi?
Ka shumë të rinj përdorues, vajza apo djem? Atëherë mund të themi që sigurisht po ta fillojmë që nga vitet 95 ku ka filluar në klinikën tonë të shërbehet për sa i përket këtyre këtij grup substancash, mund të themi që kemi një rritje goxha të madhe, por po flasim për 10 vjeçar. Kjo lloj rritje është pak a shumë e këtij niveli edhe në vendet fqinje, pavarësisht se ato kanë qenë më të hapura se sa Shqipëria. Pra, përqindjet e përdoruesve në Ballkan pak a shumë janë në të njëjtat nivele. Por mund të themi që sigurisht kemi një rritje. Ajo çka ka filluar të konstatohet në këtë kohë të fundit, 10 vjeçarën e fundit, është që është rritur numri i përdoruesve të gjinisë femërore. Gjithë të cilën para 20 e sa vjetëve nuk e kishim shumë të konstatuar përdorimin e këtyre substancave nga gjinia femërore. Tashmë ato, nëse dikur ishin në përqindje të papërfillshme, 1-2%, tani mund të jenë të 10-15% e pacientëve. Që është rritur shumë, doktor. Po, a është të vështirë, po themi si nga ana juaj, por edhe familjarëve, që të punohet dhe të trajtohen këta pacientë, se tashmë bëhen pacientë. Atëherë, jo vetëm përdorues, pra, por janë pacientë të mirëfillt. Atëherë, kjo quhet sëmundje kronike. Organizata Botërore e Shëndetësisë adiksionin e konsideron një sëmundje kronike. Globale, Dhe varësia është edhe fizike edhe psikike. Duke qenë e tillë kërkon edhe farmakoterapi edhe psikoterapi. Farmakoterapia në pjesën më të madhe këtyre pacientëve, nëse do ta shprehim për të kuptuar nga teleshikuesit, mund të zejë 10-15% të terapisë. E gjithë pjesa tjetër është psikoterapia, pra është shumë e rëndësishme psikoterapia të këto pacientë. Pasi ato duhet jenë koshient për sa i përket dëmeve që shkakton substanca dhe për sa i përket edhe informimit që ato duhet kenë mikë të substancë. Arsyen pse duhet ta lënë të substancë, pasi kjo jo vetëm që i dëmton shëndetin, po i dëmton edhe sjelljen, edhe marrëdhëniet, domethënë me njerëzit, ka sigurisht dëme edhe ekonomike, financiare. Dëmtimi është 360 gradë, po të themi. Por unë duke qenë mjek, sigurisht jam i fokusuar tek pjesa shëndetësore dhe ajo sjellore e pacientit. Kështu që edhe në klinikën tonë, në këto dy linja është mjekimi, pra me farmakoterapi, e cila është dhe pjesa parë e trajtimit, duke i bërë detoksin pacientit, pra duke i hequr substancën nga trupi dhe duke trajtuar edhe krizën e abstinencës, pra që kjo krizë mos jetë shumë e fuqishme te ky pacient dhe ai të ketë mundësi ta kalojë me sa më pak vuajtje fizike. Direkt pas kësaj të periudhe të detoksit fillon psikoterapia, me të cilën realisht me një psikolog të specializuar në këtë fusha. Sa ko duhet? Edhe kjo, apo edhe kjo është relative? Edhe kjo është relative dhe shpesher kemi dhe atë, asnjëherë nuk shkon në mënyrë lineare drejt lanjes. Nga në njëherë këto pacientë bëjnë edhe regres. Pra, jemi në procesin e lanjes të substancës dhe pa pritë pas një moment ato për sëri fillojnë e përdorin, por ama gjithmonë duhet të insistojmë në trajtimin e këtyre pacientëve, sepse nëse nuk do t'i trajtojmë, sigurisht ato përsëri do bëhen përdorues. Ne do flasim pas pak se cila prej tyre krijon më shumë varësi. Kemi vetëm një hapësirë publicitare dhe do rikthehemi sërish në studio. Vijoni të na ndiqni këtu në CNN. Jemi rikthyer sërish në studio në emisionin Diagnoz, po flasim së bashku me toksikologun doktor Aler Drishti. Pak më parë mbyllëm pjesën e emisionit, pjesën e parë, pra duke thënë se do shtojmë se cilat prej këtyre drogave krijojnë më shumë varësi. Pak a shumë, doktore, se cila ka atë, po themi, dëmin e vetë të konsiderueshëm në organizmin e njeriut, por mbase mund të kemi një informacion më tepër. Nga ana shkencore mund themi që nuk është se kemi ndonjë substancë e cila mund themi kjo jep më shumë varësi apo kjo jep më pak. Por sigurisht ka disa substanca të cilat tek individi krijojnë varësi shumë më shpejt se sa disa të tjera.
Dhe kjo është e lidhur si me individin edhe me llojin e substancës. Sigurisht, sa më gjatë të ketë në përdorim, sa më në kohë i ekspozuar të jetë përdoruesi, sigurisht aq më gjatë shkon edhe heqja dorë nga kjo varësi apo krijimi i kësaj varësie. Sa më e fuqishme të jetë substanca, sigurisht koha fillon dhe shkurtohet, por ama fuqia e substancës më tepër ka lidhje me intoksikimin, pra helmimin e individit, se sa me varësinë. Varësia ndonjëherë shpesh është indiferente ndaj kohës gjatjes dhe fuqisë së substancës. Këto janë të dhëna statistikore, arsyet pse kjo ndodh, sigurisht që janë akoma në hulumtime, nuk është të kemi të definuar ndonjë arsye të caktuar që për këtë arsye tek disa pacientë është varësia më e shpejt dhe tek disa të tjerë është më kërkon kohë më të gjatë. Megjithatë, në të gjithë grupin e pacientëve, të cilët janë përdorues të substancave psikoaktive, nëse ato e përdorin për një farë kohë të gjatë, të gjithë përfundojnë në varësi ndaj këtyre substancave. Të gjitha të rrezikshme për të krijuar varësi, pa diskutim. Prandaj është apeli ndërgjegjësimi i vazhdueshëm që mos të nisen fare. Nëse do të thoja një apel, dhe që mos të shkojnë drejt veçshkatrimit. Pra. Nëse do të thoja një apel, do të thoja më mirë mos ta fillojnë. Pikërisht. Sesa të fillojnë dhe të eksperimentojnë me veten se në cilën kategori të njerëzve janë ato. Për të gjitha pasoja që i kanonsen. Të gjithë drejt një rrugë janë asaj të varësisë. Por kjo varësi sigurisht shoqërohet edhe me dëme shëndetësore dhe ekspozimin e pacientit edhe me sëmundje të tjera shoqëruese. Aq më tepër edhe vajza që tha pak më parë, të cilat presin sigurisht të bëhen nëna dhe probleme që vijnë më tepër tek ata, po dhe pasardhësit të tyre. Përdoruset e substancave psikoaktive, gjatë shtatzanisë të tyre, sigurisht bëjnë edhe fetusin nesër pas nesër një fëmijë i cili sa po lind, mund themi që është përdorues. Pra, një fëmijë sa po lindur i varë. Kështu që është, po themi, akoma më rëndë. Dhe ky fëmijë jo vetëm që është i varur, por është i varur dhe pa dëshirën e tij. Pikërisht. Kështu që do t'i bëja një apel një thirje, pa. Të gjithë vajzave, motrave tona, të cilat jo vetëm që gjatë kohës shtatzanisë nuk duhet përdorin, por nuk duhet përdorin gjatë gjithë jetës tyre, dhe këtu nuk i ndaj me gjini. Të dyja gjinit nuk duhet të hyjnë në këtë botë, e cila jep një kënaqësi shumë të shkurtër dhe një vujtje shumë të gjatë. E thatë shumë bukur, doktor, këtë. Një kënaqësi e shkurtër dhe një vujtje shumë e gjatë, një rrugë shumë e gjatë për të larguar prej saj. Nuk ka vlerë për një kënaqësi kaq të shkurtër dhe të vush gjithë jetën. Doktor, do të flasim edhe për helmimet edhe për rreziqet më të shpeshta që mund të kenë njerëzit në përditshmërinë e tyre. Mund të ketë raste kronike, mund të ketë raste akute. Si shfaqen ato në përditshmërinë tuaj, raste që vinë, qoftë edhe nga kimikatet në përdorimin e përditshëm? Arsyet përse njerëzit helmohen sigurisht janë të ndryshme, por ne po fokusohemi tek ato që janë aksidentale në punë, pra të cilat ndodhin në ato mjedise pune ku nuk janë marrë masat për mbrojtje, dhe këtu vemre shpesh herë me këto pesticide të cilat përdoren në bujqësi, shumë bujqë e kanë harruar atë traditën e dikurshme që për të përdorur këto substanca duhet të thirrën njerëz të cilët janë të specializuar në këto fusha, por jo vetëm nuk bëjnë këtë, por i bëjnë dhe vetë dhe pa mbrojtje. Dhe shpesh herë na qellon që kjo kategori njerëzish na vinë e intoksikuar në shërbimin tonë dhe përgjithsisht janë intoksikacione goxha serioze të cilat kërkojnë goxha mobilizim mjekësor. Por kemi edhe grupin tjetër atyre të suicidit, të tentativave për vetvrasje, që sigurisht edhe këto kanë arsye nga më të ndryshmet, por sigurisht që është një çrregullim psikoemocional që psojnë këto pacientë duke bërë veprime kompulsive
duke konsumuar dhe duke u ekspozuar ndaj helmeve, të cilat këto mund të jenë nga më të ndryshmet, si grupi të pesticideve që tham, mund të jenë dhe medikamente, mund të jenë dhe substancat të tjera të ndryshme, kimikate, apo edhe produktet që ne i kemi në përshpi si detergjent të ndryshëm. Me gjitha të numrin më të madh të rasteve të helmimeve, ne i konstatojmë në klinikën tonë ato suicidale dhe kryesisht me medikamente apo pikrisht me këto detergjente të cilët ndodhen në shtëpitë tona. Dhe është rralluar shumë, themi drejtën, dikur kanë qenë shumë të shpeshta dhe helmimet me pesticide. Këtu mund të i përmend të teleshikuzve dhe fosoksinën, e cila është një helm me vdekje prurës, kërkon një kujdes shumë të madh. Një ndërhyrje mjekësore mjaft intensive dhe e keqja më e madhe në këto helmime është nëse pacienti vjen me vonesë dhe sasitë e fosoksinës janë mbi 1 gram fosfidit në saktë, sepse fosoksina është fosfidi aluminit dhe është fosfidi pikërisht ai avulli që ajo lëshon, është substanca primare toksike e cila nuk ka as antidot, nuk ka as mjekim specifik dhe për ne çdo pacient që vjen me helmim me fosoksin është një sfidë e madhe për sa i përket edhe shkencës mjekësisë. Për të shpëtuar, doktor, kur është më mirë që po themi afërmi të asistoj dhe të sjell në kohën që edhe mund t'ja dalë? Atëherë të gjithë helmimet të cilët realizohen nëpërmjet gëlltitjes, koha më e mirë që ne mund t'japim ndihmën më të plotë të mundshme është brenda orës parë pas gëlltitjes. Ardhjet me vonesë, pra përtej një orshit, sigurisht të ndërlikojnë edhe më tepër problematikën shëndetësore dhe shpeshherë këto bëjnë dhe jetë kërcënuese për pacientin. Kështu që çdo rast i helmuar është një urgjencë mjekësore e cila kërkon një angazhim të plotë të stafeve mjekësore, jo vetëm të toksikologut, pasi shpeshherë ky grup pacientësh kërkon edhe terapi intensive e cila realizohet në reanimacion, pra kërkon ndërhyrje të fortë të mjekësore dhe është një luftë goxha e madhe që bëhet për të shpëtuar jetën këtij pacienti. Çfarë preken fillimisht? Atëherë në varësi të llojit helmeve, sigurisht shumë helme kanë edhe ato që quhen qeliza apo organe target, pra të sënuara nga këto helme. Por pasi ato janë vendosur në këto organe, sigurisht që dëmtimet bëhen multiorganore më pas. Pra fillohet me një organ target dhe shumë shpejt është i gjithë organizmi i cili vuan këtë helmim. Dhe mjekimi nuk është i fokusuar vetëm në një organ, por është kompleks dhe duhet trajtuar pothuajse të gjithë problematikat të cilat hasen gjatë helmimit me substancë caktuar. Pra, helmimi është një moment mjaft delikat për sa i përket shëndetit dhe shpesh herë jetës pacientit. Doktor, për të shkuar tek trajtimi, supozojmë ka ardhur në kohën e dur dhe nuk keni informacion se çfarë ka ndodhur. Cilat janë testimet që u bëni? Atëherë, sigurisht fillohet me atë që në fushën mjekësore quhet anamneza apo historiku i smundjes, ku bëhen pyetjet e para, të cilat merret një informacion çfarë ka pirë, sa ka pirë, kur e ka pirë dhe si e ka marrë. Pra, bëhen disa pyetje të cilat janë çfarë, sa, si, kur. Baza, pra. Nëse marrim këtë informacion, i cili sigurisht nuk është informacioni i cili vendos diagnozën, ato informacion çfarë ne kemi marrë në përmjet anamnezës, shikohen dhe klinikat, nëse këto përputhen klinika me atë çfarë pacienti ka thënë, dhe pastaj bëhen testet. Kemi testet të shpejta, të cilat përgjithsisht merren me material urin, kemi teste sasiore dhe cilësore. Për sa i përket testeve cilësore,
testet e shpejta që merren me urinë, krijohet një ide për çfarë substancash kemi në gjak, por jo për sasinë e tyre. Janë pikërisht të analizat sasiore të cilat na tregojnë për qëndrimet në gjak. Dhe këtu është momenti që është vendosur diagnoza e plot klinike e pacientit, dhe gjatë gjithë saj kohë që ne jemi duke marrë anamnezën, duke bërë ekzaminime, sigurisht bëhet një lloj mjekimi, i cili në fushën e mjekësisë quhet mjekimi mbështetës apo suportiv. Çka do të thotë, nëse pacienti ka tensione të ulta, ne japim mjekim për të ngritur tensionin, pra për të ruajtur parametrat dhe kryesisht parametrat vital jetësor në normë. Dhe me vendosjen e diagnozës apo me dyshime të arsyeshme për substancat të caktuara, sigurisht mund të kemi dhe antidot, por jo çdo substancë ka antidot. Por nëse substanca e konsumuar nga pacienti ka antidot, hipet ky antidot dhe vazhdohet përsëri mjekimin suportiv që tham. Pra përgjithsisht mjekimi është mjekimi suportiv dhe mjekimi me antidot nëse ka të tillë. Doktor, jam shumë kurioze të pyes edhe për të veçlit, për fëmijët të cilët gabimisht mund të kenë pirë diçka dhe janë helmuar, një kimikat të caktuar, pra nga një pak kujdesi mbas edhe prindërve, mund të kenë marrë ilaçet e gjyshërve. Në këtë rast, çfarë ndodh, doktor? A janë të shpeshta dhe sa është koha që duhet të veprojnë prindërit e njëkohësisht a kanë shanse për të shpëtuar? Atëherë, të themi dy gjëra që nëse tek të rriturit më shpesht është tentativa suicidale, tek fëmijët është ajo aksidentale. Pa. Sidomos fëmijët e vegjël, të cilët kanë kurreshtje dhe kanë gjithmonë fusin gjërat në gojë, këtu tek ky grup popullate, pra tek fëmijët, është mbizoton helmimi aksidental. Për sa i përket trajtimit tyre, pak a shumë është i njëjtë me atë të adoleshentëve, pra të të rriturve, por sigurisht trajtimet bëhen për kilogram pesh në varësi të peshës strukturore të fëmisë. Unë do të thoja që këto fëmijë përgjithsisht helmohen me substanca të cilat ndodhen apo në shtëpi, agjent të cilat ndodhen në shtëpitë tona. Pra nëse kemi në familje medikamente të përdorura nga të rriturit, të duhet vendose në vende të sigurta të cilat nuk mund të arrihen nga fëmijët. Kjo është një mas paraprake që duhet marrë nga çdo familje, pasi të gjithë fëmijët e vegjël thamë e kanë atë vesin që fusin gjërat në gojë dhe i gëlltisin. Madje disa nga medikamentet mund të jenë edhe të ëmbla kështu në sipërfaqe dhe fëmijët, pra duhet jemi shumë të kujdesshëm me medikamentet që kemi në shtëpi, me detergjentët që mbajmë në shtëpi, apo me ndonjë tjetër lloj kimikati i cili mund përdoret në shtëpitë tona. Duhet kemi shumë kujdes edhe me këto hidrokarburet që mund të mahen në shtëpi për arsye të ndryshme, si thuash. Por trajtimi i fëmijëve sigurisht është shumë delikat, se ata duke pasur edhe pesh të vogël trupore, në sasi të vogla mund të helmohen, në ndryshim nga të rriturit. Për sa i përket pasaj diagnozës helmim, është trajtimi bëhet po njësoj si tek i rriturit, por në rastin e fëmijëve sigurisht duhet kemi parasysh trajtimin për kilogram pesh trupore. Ka patur raste të humbjes së jetës së fëmijëve, doktor? Po, kemi pas një rast të fatkeq para një 6 muajve, ku një fëmijë i vogël rreth 3-4 muajsh, 5 muajsh, kishte pirë një medikament që përdorte xhaxhaji i tij, medikamenti quhet metadon, përdoret tek përdorusit faktikisht, është një mjekim afat gjatë që jepet përdoruesve të opiateve, dhe fëmia kishte gëlltitur të gjithë këtë sasi, dhe duke qenë që ai është një depresant, sigurisht në fillim në vendet ku kishte shkuar ishte marrë për probleme të tjera, dhe pasi mjekët atje nuk kishin informacion. Vetëm shumë i vogël sigurisht. Po, shumë i vogël. Dhe kur erdhi në Tiranë me bërjen me njëherë të testit për opiate,
u konstatua që kishte në trupin e tij opiate, e cila është një substancë që nuk duhet normalisht të ishte në trupin e tij, dhe kjo na bëri të dyshojmë se mund të kishte pirë, dhe aty filloi dhe u konfirmua që në shtëpi ka pas metadon, e përdorte dëxhaj, u pa që ishte i gjithë i konsumuar. Dhe sigurisht që një rast fatkeq, sepse edhe tek ne në Tiranë kuptohet kishte kaluar goxha kohë. Ishin bërë edhe dëme të tjera në trupin e fëmijës. Ju falenderoj shumë për të gjitha informacionet që keni përcjellë sot në emisionin Diagnozë. Ishte vërtet kënaqësi që ju kishte në emision. Gjithashtu ishte kënaqësi. Faleminderit. Shikues të nderuar, ne do të ritakohemi të shtunën e ardhshme në orën 18:15, sërish tuna 2 CNN. Unë dua të falenderoj patjetër Pasarel që mundoson edhe veshjen time. Ju uroj një fundjavë të këndshme dhe bashkëmirëpafshim.